E dini, skuadra e vajit mjekësor për amortizator Rust-eze organizoi një garë madhështore sot. Mos harroni se nëse përdorni pak Rust-eze dhe një sasi e madhe fati, dhe ju mund të dukeni si unë. Kaça. Ne të duam, po presim me padurim për një vit të mbarë, njësoj si ky sivjetshmi. Jo në këtë jetë kurrë. Mos udhëto si vëllai im. Po vërtet, mos udhëto si vëllai im. Kaliforni, na prit se po vim sonte. Oh, sa nevojë që kisha. Alo. Po flas me vetëtimën McQueen, makinën më të shpejtë të garave në Po botë. flas me Harvin, agjentin më të madh në botë. Është një nder kaq i madh të jem agjenti yt dhe më lëndon të marr 10% të fitimeve të tua dhe të bëj reklamë për të drejtat e objekteve në emrin tënd. Gjithsesi, çfarë gare kampion? Unë nuk e pash, por dëgjova se u tregove shumë i zoti. Rofsh, Harv. Dëgjo, do të t'japi 20 bileta për garën e fundit në Kaliforni. Do t'ja jap miqve të tu. Tani mi jep emrat. Do të merret Harvey në vendin tënd, si thua Po, zemër? po, e, miq, po... e, Mirë, e kuptova, zoti popullor, ke kaq shumë miq sa s'të lë dot asnjë jashtë listës. Hej, kur të kthehesh në qytet bën mirë të gjesh kohë për mikun tënd. Do të dalim një natë vetëm ne të dy. Po, po, do të më pëlqente shumë, duhet që Njeri të... më duhet të vrapoj djalosh më njofto për çdo gjë, po iki tani.